Gjena Korbi na sjell të tjera të dhëna detaje për sa i përket profilit të Gerd Bogdanit, ish deputetit të Partisë Demokratike nga viti 2009 deri në vitin 2013 po ekena. E gjenë të përshëndes. Përshëndetja. Çfarë ke mundur të mësosh, qoftë edhe në kontakte me mjekët, përsa i përket këtij arresti të papritur kardiak, cilat janë të dhënat? Ish deputeti i Partisë Demokratike Gerd Bogdani, pak minuta më parë ka ndërruar jetë, shkak është bërë një arrest kardiak. Në gjendje të rëndë kam bërritur në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, thuajse pa shenja jete. Mjekët janë përpjekur për ta rikthyer në jetë Bogdanin 44 vjeç, por nuk ja kanë dalë dot. Burime nga spitali universitar Nën Tereza këtu në Tiranë. Më thonë se ish deputeti i Partisë Demokratike ka ndërruar jetë pak minuta më parë. Këto janë informacionet që na vijnë nga mjekët e qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Bogdani është rikthyer në Shqipëri pas shkollimit jashtë vendit. Ka qenë kryetari njësisë administrative numër 10 në Tiranë dhe më pas është bërë deputet i Partisë Demokratike me një karrierë të gjatë politike në këtë parti. E qartë, në fakt ka ardhur edhe një njoftim për sa i përket humbjes së tij nga jeta, pra rreth orës 11:30 është pikërisht njoftimi i policisë në datën 18/9/2024 në ambientet pranë bulevardit Dëshmorët e Kombit, është gjetur pa shenja jete shtetas i Gerdi Bogdanit, 45 vjeç përkatësisht. Ky shtetas është transportuar ashtu sikurse edhe ai gjen artikulon për ndihmë më të detajuar shëndetësore pranë spitalit, por ka ndërruar jetë dhe nga veprimet paraprake dyshohet se vdekja ka ardhur për shkaqe natyrale. Megjithatë, është pikërisht grupi hetimor dhe policia që po punon për spartjen e rrethanave të kësaj ngjarje. Po e gjena. Këto janë informacionet që vijnë në rrugë zyrtare dhe nga mjekë të qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Sipas tyre, shkak është bërë një arrest kardiak. Personat që e kanë shoqëruar ish deputetin e Partisë Demokratike në spital, i kanë thënë mjekëve se e kanë gjetur në gjendje të rëndë, po ashtu kanë konstatuar dhe bluzat e bardha, janë munduar ta rikthejnë në jetë, por Bogdani nuk ja ka dalë dot betejës dhe tashmë mjekët konfirmojnë që ka humbur jetën. Mirë, Regina.